Po. Ky Aleksi bo kot më. Bo kot aty ja, bo sikur puth lulën, shife. Shive, shive çik. Bo sikur puth lulën kot. U kujtu duki për lulën sot që dha baba sfidën. Deri dje ku ishte ti? Edhe unë shumë më nën një bokot. Bokot, shive çfarë bota shi. Shive çfarë bë. Bokot sikur të shkollën. Tu ti zoti. Ta tash pa një herë. Unë e bura lulën time me folë. Ne ndajmë punë. Shive kur flet lulja ime. Ua, kë fondon ti mi? A tash një herë mos më fëndosh më? Po jo, unë nuk vi dot me të uit ty për ditë, sepse ne këtu i ndajmë punët një herë sot, një herë nesër, një herë pas nesër, dikush tjetër. Ora, ka mundësi mos të fëndosh më? Turp të dvi. Të dvi shumë turp për këtë qëfe. Më falë, thë dhe një, eh? Po, po, mirë kjeti, po. Jo, me bugjetin kemi qenë qikë dobë. Po që kemi mëna gjumë mirë. Pse ka gatu juvi, ka gatu e dama. Tjepi pak kome më kuptu. T'kuptaj. Tjertë, boj muzikë, japin stres. Lulles. Qështu nuk shkon. Së bën qështu. Po kam apërësa lullën ku. Ose një kapshe tjetëri. Edhe unë jam krenore me ty, lullia ime të dashur, të dua fort. O, sot i më ndoki kry, mos e ngon njëra. O, Alex! Po, na. O, e Vlad, lullu është ajë, së njëri. Jam të i knu, më shok. Po, qëfar kënimi është ajë? Kënim shurdhimi, s'kam i bom mo. Edhe... Rëto. Rëto kukla ime, rëto. A, zë të fali. Jera shumë të mirë për të janë. E ki një herë të rëmë, po... Hajtë se... Në të rëgjë. Kodë kë? Kurse më gimi, po ushtronë dhunë dhe lullës e vetë. Kjo gjë shumë e po të lirushme, si me ndonë ti? Pa, pra më du me bot fortin këto me lullën. Pa, jo me lullën. Kurse liri dona i zote di se qa është të bua ty me lullën e vetë. Pa, kuptoj fare, asë nuk. Asë ti se kupton. Ej, mi lullën. Isha dhe rritë është sa më shumë. Pa, qa të rritë më, unë ka që kam gjellë që në klasë nonë. Është pak të pakoj komisht për t'im bedhe që do fleta që e komik. Sa miru ba? I bëtë zi, o, sa shumë i shka në thamë, qëtu por, se këne jo. Bravo, Lule, të këmë knaqë. Ty për zotin. Nga njerët i sa mirë është për zotin. A gjete vetën të që jo? Po në fakt jam suar vetën këti blejë dhe të dhuraj, vërtet. Për zotin. Unë vdes me me dhuru lule, për zotin. Unë e umartova. Shife dhuratën. Për zotin, unë dhuraj shumë lule. E shif. Kam shumë shif. Të zëla jemë. Unë e më gjosht ajo. Të konta. Unë e rila.
E lidha te. Martu, Ula, ashtu, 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 mu mendoj, mendoj se. Ashtu li, ashtu li, ashtu Lulja, Uli ashtu. Kush? Uli. Mazidal. Jo, kallamoç. A më nuk tallë, ashtu li çaja. Mazidal. Kallamoç be. A më s'po tallë më tani mama. Mazidal i thonë. Çfarë Mazidal? O Niko, Mazidal i thoni, shitoj Mazidal. Ash a Lule Ulliri ajo, çka ju? Si Lule Ulliri. Ti apo ne emra ne çik? Po shkallamoj zeza më ku. O nuk po na jam ore. Shko kallamoç atë. On burg shkon, ha ke leje. Alex, shko kallamoç atë. Kallamoç ja. Azvan me ngor shto. Jo, mra zvan. Misër da. Me. Valla zvan, gjithë shko me me luk. Se di valla. Për shokoladë. Çe, tani buxheti, çe buxheti. Çe vesh ta piçni cigare. Shko me shokoladë ja. Jo, po, po. Bardhë çu ja pitë. Ai tani ishte më në fakat. Mund të zënë cigare, shkon ti pyet me, hajt. Tamam. Shko, shko pyet për ju. Çka bre? Çka bre? Çikolad. O he, çka prom na tham kush na pro? Lola kush na pro? Sepse prani ka po, ai që të hajë gjithë nis nga dicopa. E merr endon lugë dhe ja jep njërin tjetrit. Çfarë pendon? Me pirum, me pirum. Çka më merr se të pirum ta japun ti. Po do një pirum, po një pirum, po një pirum, po dy pirum, një pirum, një pirum. Në që se abonë edhe jo si albiosi, kështo. Nësë një vrejt. Ai se ka angre, tha. Kam shkri. A, zërëm hongër. Jo, tha, e këm hongë, pa e këm bërë e t'ka. E këm hongë, me abonë e këm bërë pak ma fanë. Hajde, mund t'ullim edhe bashkë. Këtë dhe bërë ti? Ndej, këtej. Shkaj bërë, shkaj ta. Bërë? Shkaj fale gjeri ullës. Mërgime u kap more me lule. Në po një folja po kërroshe, që si thash, ma. Ja, ti i frysh e në vesh. Ti i frysh e në vesh. Ti ishte muzikë, sa si i zoti. A jërë mirë, kër i frysh e në vesh. Po, zotu, këna, shi si o atë, ti ishte sa uri. A thas dal mo. Sa ka të shkosht ti thama, pa. Që dhe lule të muzikë? Qa vesh e grrë, grrë, me shë që po rrita. Në i sra vrysh, kështë. Thovat gretë, këtë vina batalë. Ku me të pëllu? Muzik, ku ka më mirë me bo muzik me gjethën e lullës? Me cigores, ju. Me kisë të cigores, ju. Beja një kafe të shi se fede i bëjnë kafe. Po, ma vonë lumin dhe ja japë. Në shok krytë. Do për lullën kafe. A e në normal, të punë. A kush të në bëjnë e kafe? A e njëri. A e të normal, kafe shi rrësh me lullën. A të se më shliru? A do më pojë të ashtarë, dalë të i burgit atë më ki. Unë jam pojë të dalë për burgit, që do të dhe më. Më të kallë zhuqë shku në kallë. Ja lash bukuria më nënë. Ja bajsha o i shku rrë, rrë të. Kur të më qesin? Kur të më qesin? Dek, le të kesht, për kallë zhajt, se të më qesin mu. Ku jam mirë malonë, zdi kallë, se më thërën të ashtu. Unë jak më mullë drunë, në thashtë dhe të më ki këtu, pa të ordi jam.